E Brita, përshëndetje. Me sa duket, kanë mbërritur turistët e parë në Shqipëri, megjithëse duhet thënë jemi pak herët me çeljen e sezonit. Nga kanë ardhur ata? Atëherë, në fakt, kroçera e parë për këtë vit, la Belle de L’Adriatique, ka ankoruar mëngjesin e sotëm në portin e Vlorës, janë 72 turistë, 70 francezë dhe 2 anglezë, të cilët pasi kanë mbritur në portin e Vlorës, kanë vizituar këtë port, mëtej janë drejtuar drejt Apollonisë në Fier dhe qytetit të Beratit. Po, ndërkohë, ke informacione, Brita, sa do të qëndrojnë këta turistë në Shqipëri? Ashtu si që thash, kanë mbritur mëngjesin e sotëm, ndërko janë kanë ardhur pra nga porti i Dubrovnikut, ndërsa po sërisht sot në orën 22 të mbrëmjes, ata do të nisen drejt Kroacis, pra është vetëm një vizit një ditore. Po, mëse e qartë. Ndërko, le të flasim për kapacitetin e portit të Vlorës. A i ka porti i Vlorës mundësin për të, le themi, mirë pritur një numër të madhë në nisje të sezonit turistik turistësh në Shqipëri? Në fakt, nga të dhënat që kemi marrë nga porti i Vlorës, kapaciteti i portit të Vlorës është për, nuk ka një shifër të përcaktuar, përpunohen në ditë të gjithë pasagjerët të cilët vinë me tragetet e linjës Vlorë Brindisi, apo edhe udhëtarët, apo turistët nga kroçera, të cilat le të themi janë në numër të vogël. La Belle de L’Adriatique ka një kapacitet prej 198 personas, vetëm 72 kanë ardhur mëngjesin e sotë. Duhet thënë që është kjo pra një nga anije turistike e cila vitet e fundit ka vizituar shpesh Vlorën edhe dyherë në vit, por me një kapacitet pra jo shumë të lartë. Ajo çka në fakt nuk dihet për të ardhmen është se me ndërtimin e portit të ri të jahteve, i cili do të jetë pikërisht në zonën Baskrave të Mi, pra në zonën ku ndodhet aktualisht porti i Vlorës, i cili do të zhvendoset porti industrial në zonën e triportit, nuk dihet nëse në këtë zonë do të ketë edhe një kalat për kroçerat apo jo. Kjo është ende e paqartë. Po, e Brita, duket se është një shenjë pozitive ardhja e turistëve të parë në Vlorë me të bukurën e Adriatikut, por ndërkohë, përsa i përket organizimit për çeljen e sezonit turistik, çfarë mund të themi, janë marrë masat e duhura nga ana e Bashkisë së Vlorës? Në fakt, ka nisur edhe, le të themi, organizimet e para për të çelur sezonin turistik në maj tashmë nga Bashkia e Vlorës, por dhe nga operatorët turistik janë marrë masat që çdo gjë të jetë gati për të pritur turistët. Në komunikimet që kemi pasur edhe me operatorët turistik për ta ky vit, pritet të jetë një vit i vështirë, megjithatë ata janë duke u bërë gati dhe duke marrë të gjitha masat që t'i kalojnë pra pritshmëritë e këtij viti, i cili si pas tyre për shkak të luftës në Ukrainë, por edhe për shkak të rritjes e njësër çmimeve, pritet të jetë i vështirë.